Rritet së rrisë qëmimi naftës, Bordi i transparentës ka vendosu në mblidhe në fundi që të rrisë naftën me 12 lek për liter. Nga kjo është tunë, qëmimi naftës kushton 225 lek, benzina me 218 lek dhe gazi me 110 lek për liter. Në të gjitha pikat e karburantit, nafta do të tregëtohet me 225 lek për liter nga 233 lek që ishte më parë. Brenda pak ditësh për të tretën herë radhazi çmimi i naftës së është rritur sërish. Ndërkoj që vion të mbetet i pandryshuar çmimi i gazit dhe benzinës, karburantet në të gjithë vendin janë të detyruara të zbatojnë vendimin e bordit të transparences në lidhje me çmimet e shitjes së karburanteve.